bandplays on now. We're crying, crying. So let the velvet roll down. Radia se do kronikën edhe do vëhami, do vim të këndilojrave, po do kje. Che camuata, ne?
Sot kam pregatitur byrek me reshedi, me snik, kam më byrek me lakra, baklava, byrek me trahan, i demine, lokume të bajanta me ujë trëndafili, lokume të brumta me hi, gliko, qorbë, gjitha. Kësa janë është me 27. Një e bëni 27 në lugë, tani e kemi kthyer, po e bëjmë dhe byrek. Do me thënë që nuk e bëjmë lugë, e bëjmë... Edicioni i sajt është që meni pjesë në këtë tenonat? I gjashti. I gjashti. Sipas jush, ka interes, kush ka shprehur më shumë interes? Të huajt, vendas? Të huajtë nuk para marrin. Vine shikojmë, pastaj do dish dhe gjuhën e të ashtu. Po gjiro kemi pasur, kanë marrë. Të gjitha janë tradicionale të përmetit. Për shembull, kemi që nga ta zëmë nga petullat e ëmbla, petullat me erza, byrekët të shumëllojshëm, byrek për shumë me gjizë, me presh, me domate, kemi pregatitur byrek me reshedi tradicionali përmetit, edhe kemi bërë dhe baklava. Këto kemi. A çfarë të veçantë ka gatimin e përmetit në raport me zonës së tjetër? Shiko, në qoftë se për shembull do ta marrim të gjitha dhe këto, për shembull këto bëhen, po këto janë gatesa të përmetit, faktikisht. Gatesa të përmetit. Se për shembull në Berat e gjen edhe këtë gatesë. Në Gjirokastë për shembull petullat me erza i gjen. I gjen në zho ashtu. Po këtu për shembull tradicionale e qytetit të përmetit kjo është. Na demonstroni pak si bëhet për shembull kjo petulla me erza, për shembull pasi përgatitim miellisisht përgatitet petulla zakonisht, shtojmë dhe erzat që janë që nga koper, majdanos, qep të njom, dhiozmë, i përgatisim bashkë këto, pasi vjen brumi pasaj, i skuqim dhe del kjo. Në gjuhë, në zhargonin popullor quhet kifki, kurse në petulla me erza se është gatim tradicional i hershëm. Ne po përfaqësojmë punimet e dorës të grave vlonjate. Të grave vlonjate. Edhe është i 4 vit që kanë zirë në pa iniciativa e Bledimanis, kanë zirë në kraj, jo vetëm në pa, jo vetëm karakterin dhe nikoqirin edhe vlerësimin e grave të përmetit, po të gjithë gjysheve të Shqipërisë. Dhe për të ne jemi shumë i njohësi, edhe veçanisht edhe vetë popullit. Këto qëndro di ke nxjerrë këtu, veti ke bërë? Unë edhe shoqata grave qëndistare të Vlorës, që e ka emrin Art e Zanat, nënat e Endim Paqen. Sa ke që merresh me këtë punë? Një jetë. Jo vetëm ne, po gjitha, sepse gratë shqiptare, edhe ato intelektuale, dhe ato që punonin kooperative, ato që janë viset, gjithë që kote lishtë të kishin do t'ja kushtonin e artit të bukur të qëndistër. Edhe bezetonin shtëpin, është art, e ne ja kemi vënë emrin Art and Zanat. A është e vështirë që të ndërmarrësh punë me qendro, apo me grep, apo me... Shumë e vështirë, jo vetëm që është e vështirë si punë, po është edhe vështirë se tani vajzat e reja nuk e vlerësojnë. Qëllimi ynë është më shumë që t'ua transmetojmë të rejave. Edhe duam që të tregojmë që veç vlerave të mëdha që ka gruaja shqiptare, ka dhe këto vlerat artistike. Që nuk i bëgë zonë të lutë. Faleminderit qofshi. Sa shumë e bukur, është viti i tretë që e vizitojmë. Ka gjëra shumë të mira, specialitete, gjithë të mirat janë. Gatimet, të gjitha, puna e dorës, të gjitha shumë të bukura, shumë të bukura. Ju vazhdojnë nga viti? Ne vim nga Pogradeci. Keni ardhur në kasë? Po. Dhe na ka pëlqyer shumë as Dhe viti kemi 4 ndalur më gjatë vetëm për të shijuar festën. Shumë të kënaqur. We are from Holland, From Holland, Netherlands. yes. And we love this thing, what this is. It's great. Oh yes, it's super nice. Yes. Yeah, I didn't try it, but it's nice. Let's try. Yeah? Good. Perfect. Yeah, baby. Would you like it? Yes. It is really good. Very good. Really good. Thank you. Better Very than good. Daddy.